Banorët e fshatit Rashqe ankohen për fatura ekstremisht të larta për ujë, të cilat ndërmarrja publike ujësjell si ua lëshon në mënyrë paushale. Madje faturat përfshin edhe borxh për ujin e shfrytzuar në kohë që ndërmarrja publike ujësjellsi nuk ka pasur në menaxhim këtë fshat, gjë që e ka bërë çdo shtëpi të këtij fshati borxhli të kësaj ndërmarrje. Banorët pohojnë se janë të kërcënuar se do t'ju ndërpritet uji me asistencë policore, në qoftë se nuk i paguajnë borxhet. Përfaqësues nga bashkësia lokale e fshatit sot ishin në takim tek drejtori i ndërmarrjes publike ujësjellsi me kërkesë që t'ju shlyhen borxhet e vjetra dhe pohojnë se kanë marrë pëlqim gojarisht prej tij, por epilogu zyrtarisht do duhet të dalë gjatë javës së ardhshme. Sot arritëm që ato të pajtohen me kërkesat tona dhe erdhëm në përfundim se gjitha ato flet pagesat ose dënimet që janë në përkësi notare, në përkësi përmbarues, do t'i tërheqin prap edhe do të shlihen ato borgjet e vjetra edhe do të fillohet me pages me ujin e tanishëm që do të hargjojnë popullata. Gje patëm një rast ashtu një konfrontim me drejtorin general, duke u mbrojt më atë se edhe në një formë pak më të dhunshme, do t'ja arrin ato që ti realizoj këto gjona, duke përsërit se ndoshta edhe do të ndërpresin nga furnizimi me uja ato këto, mirë po ja, sot, si kur nuk ishte ai drejtore. Kan menduar të çojnë ekip që t'i drojnë vodomerat vetë, edhe si mendojnë vetë të abojnë atë vendimin, e ne nuk pajtona me atëm, këtë dhe, e për qatë ne erdhëm sot edhe umurën vesht. Në rrasë se apet dhe vazhdojmë ne me atë mendimin tonë. Së popullata mbronë vetë vetin, jo drejtori. Me atë rrasë ne që apet ne vendimin tonë dhe bimë ashtu si neve në përshtatët edhe me liqë edhe ashtu që dhëtë vazhdojmë. Së parë ju përshëndes juve televizionit, që keni marrë këtë godzime dhe ne e një bashkan gjitur dhe neve. Me gjithë se kjo është nevoje kamoshme. Flasë prej 74 se kemi këtë problem në Rashqe, ku do të thotë se një fshat, një koqirë që furnizon me ujë, qytetin e Shkupit, bashkë me Rrethin, ne kemi të pasgjedhur këtë problem, duhet na vjedhë shërbime dhe ndërmarrja e ujësjellësit, çdo herë pasmi të njëjtat probleme. Erdh koha që të largohemi nga kjo botë, a ende të njëjtin problemin e ujit e kemi të pasgjedhur. Flas prej fëmërisë edhe në moshën madhore, ende i pasgjedhur. Të zgjidhet një herë edhe për gjithmonë. Drejtori i ujësjellësit Aleksandar Atanasov nuk deshi të flasë para kamerave, por në bisedë telefonike premtoi zgjidhjen e problemit pasi që të kontrolloi historikun e pagesës së këtij fshati. Mora se përqitua zakonë të vodës në duveni, isë të vodë të bide. Ligji pa tjetër të respektohet dhe uj duhet të paguhet. U morën vesh që ne të vendosim ujmatësit dhe të mbledhim pagesa për shërbimin. Banorët kontestojnë disa borgjet të vjetra, pasi që pohojnë se në logaritje janë futur edhe hargjimet e burimit të vjetër që e kam përdorur. Vendosëm që të nxjerrim lista dhe të shohim se cilët janë ato raste dhe nëse ekzistojnë kësi raste, të njëjtën do të vendosim se çfarë do të bëjmë me to. Megjithëse ndërmarrja publike kërkon parat për shërbimin e saj, banorët e Rashqes pohojnë se shpesher nuk kanë fare ujë. Për momentin alternativa e vetme që e shohin si zgjidhje banorët e Rashqes është lyerja e borxheve të vjetra dhe inkuadrimi i sistemit të ri të ujësjellësit prej kur do të fillojë pagesa e rregullt e faturave, por prej atij momenti kërkojnë edhe furnizim të rregullt. Nëse ujësjellësi nuk pranon kërkesën e banorëve, ata sigurojnë që nuk do të paguajnë asnjë faturë.